Me dekada dhan kontribut pa kursyer veten, e asgjë, me bindjen se në pension do të keni një jetë dinjitoze. Dhe ajo dit nuk ishte e largët, por ndryshen nga çka kishin menduar e besuar, në fakt shpërblimi i mundit e ndjerësës së tyre është një pension që nuk përmbush as për së afërmi kërkesat e moshës. Pashteti u dosht më spore, më naj nxjerr neve që ato dokumente që kemi punu në atë herë, edhe më nadhon shtetin bazë të punës në që kemi bo, e pagesë, kontributet që i kemi pagua, më duhet më nadhon për shteti kërgjoj, ne ka dhon kjo ndihmë sociale, 190 ndihmë sociale, s'ka qka. Shumë e shtirë, se në atë të ashtes po boj me pagua tatimet, se në rrymën ato, në që më po 2 vetë, me 300. Më prit pe i thmiz diska, ako ma keq, më prit pe i thmiz diska. Unë e një vetën shumë tronë, shumë tronë, shumë, një jetë katastrofë, një jetë a gjithka. Vjetë para luftës, 1-4 mas luftës, e shetën firmën, në landruve, dhe tash, i Iranë për shkurët i qështu, tash posilën, me 180 euro. Jeta është gjithësysh, a bishe edhe këta, qëtë e ndacak jetuin, a më qëfar jetë e kanë. Edhe në pionxener me 180 euro, apo 200 euro, apo s'është jetë, po s'ki qa me më. Do të me jetu që ashtu qysh, qysh mund është, s'ki qa mënë. S'është në regull, kjo për shemëll, dikush ka kontribut 30 vjetë, dikush 20, dikush 40, e krejt me ishtini 5. Pol, Zotit edhe familje, smija, jenë rritë po punojnë që sa për neve, as për bukë gojtë s'kishe mujtë me sigurë. Rima, uj, veturinat, veç familja dhe përjetuim dhe qësh, fëmija. Pleshti këm një për para ka thonjë, ma leti alip një shokët për shemëllë, dhe tërë ose fëmis një alip dhe tërë. Me t'i dhonë, thu, pëse s'mi dha vetë, po priti mi alip. Ndoshtë edhe si ka, kënejnë angushtosh, mos nuk i ka e pengushtoj edhe fëmijën, shumë situate e keqe. Kjo popullat i është lënë fatet, kush nuk meret me fatet e tyne, kush nuk meret me gjendjen e deprimuar mendurët e tyne, kush nuk meret me gjendjen që ata nuk kanë kapacitete me dalë me shëtit me leviz, kush nuk i organizën seanca, takime, për argëtime, për bisedime, kush nuk i shkën në shpe me i marë, me i qitë dere në në park, me i adhon nga një tëpë të lehtë, apo thjesht me leviz, me i freskupat dhe me këthy në shtëpe. Në të vërtet, kjo është një gjendje e mjerushme, më flasim për gjendje e tyre financiare e cila 95 euro apo 100 euro. Nuk është kur farë ndihme sociale se lene më pension.
migrimi, gjendja e rënd ekonomike, ka ndikuar shumë në mirëqenjen e të moshuarve. Ka edhe nga ta që janë pak para pensionimit dhe me zipresin të mbushin moshën 65 vjeçare, me shpresë se shteti do t'i slehoj dikund. Një rast i tillë është ai Elmi Bytyçit nga Fushtica e Drenasit, i cili në kushte të mjerueshme jeton që 15 vjet i vetmuar e i papunë. A do më shku me këtyje që shumë, sa tjesi pason jo, me shku me këtyje. A do më shku me këtyje që shumë, sa tje, në kësë jo mirë, në kësë jo so mirë, vija me të honë, ka kësëm në honë. Se gjendja e të moshuarve në Kosovë është në pozitë të diskutueshme, flitet edhe në hulumtimin e bërë së fundmi nga instituti Musine Kokalari, i orientuar në përkujtesjen si pun e pa paguar. Si që dim, në njësin shtëpiake në Kosovë, gruaja përkujdeset për prindrit e burit zakonisht, dhe ka dalë kërë rezultat rrët 80% në rastin e Kosovës, që pra që gratu ta kryen këtë loj kujdesi. Pra, kjo është edhe si rezultati i mentalitetit, që është sociokulturore në atë njërë se si jemi mësuar dhe rejme tani. Kur i kemi pyetur, këtë pyetje kemi bërë zakonisht në fokus grupe, pra nëse do t'i dërgonin prindrit e tyre në ndonjë shtëpi për kujdesi, ose në ndonjë qëndrim ditor që është për më të moshuar, shumica kanë refuzuar, kanë thënë që është nuk do të mund t'i dërgonim, sepse ajo është sikur me u ahedh poshtë mundin prindve që janë për kujdes për ty, është si me i braktis, e kështu me rallë, ka pas pra opinionit të ndryshme, kjo ka dominuar përgjësisht. Për dalim nga ata që gëzojnë kujdesin familjar, të pakta janë komunat që kanë ofruar zgjidhje për të moshuarit e vetmuar pa fëmi biologjik. Disa shtëpi rezidente që ofrojnë strehim për të moshuarit janë mundësi për ata që arrin moshën 65 vjeçare e nuk kanë kujdes familjar. Donëse, për ballë nevojës, zgjidhjet janë të pakta. Njën nga këto shtëpi rezidente është në Skënderaj. Edhe këto, numri është i kufizuar për ballë kërkesës. Vite të fundit, si në gjithë Kosovën edhe në Skënderaj, ka ndikuar shumë migrime, ka shumë persona, është rritur numri i personave të moshuar që kanë kërkuar strehim në shtëpinë për personat të moshuar, mirë po kapacitetet nuk janë të mëdha. Do të thonë, kjo qendër i pranon maksimum 24 persona. Shpresojmë që të ardhmen dhe besoj që shumë shpejt kena me bënë zgjidhje edhe me mundësu që s'poko të arrisim numrin, jo aq sa ka kërkesa, mirë po të zvoglojmë kërkesat. E për banorët, kjo është zgjidhja më e mirë që kanë bërë. Të në mënyrë të këmë pravu, së kur që të për bëti hava, me hongre, me pijë, me fjetë, me neje, me muhabete, me tona gjonat, këtë të këmë. Venë më e sigurët e më e mirë nuk di këmë shku më rishë. Mje temë së këmë përjetuë. Linë bekët këmë nëjtja 50 vetëm, tani më gjithë shqeqeri, më rëpë shqeqeri, më rëzita, shkëva në spital, e më tha një mjekë mëtër, tha ti më ngu më shkën në sociali dhe dëgri shkën në shpit pleqve, se vetëm e kishtirë edhe i morë drejtë, tani unë këtu mi ka hedi zjauli burët letrat edhe më ka përru këtu. Me mujtë me këthy që aty 5 vjetë që tu,
ma shumë s'kisha lypi, isha për të ri edhe her isha bëheri. Duke e parë nevojën e madhe për të bërë zgjidhje për personat e moshës së tretë pa përkujdesje familjare, para dy viteve në komunën e Suharekës, falë donacioneve, u hap një shtëpi e cila shërbimet i ofron falas për 70 persona. Tash në vjetori bën 2 vjet me banor, që është hap zyrtarisht, normalisht i ka kriteret e veta, jo çdo kush që është i moshuar mundet me ardhë këtu, ndër kriteret kryesore është mos me pas fëmijë, ose mund me pas vajzë, ai ka të martume, po jo djem. Numri i banorëve 70, shtëpia normalisht ofron e ka një standard shumë të mirë këtu, edhe gjitha shërbimet që ka i duhet një të më shumë, besa dhe një të riu, i plëtsën shtëpia të më shuarve këtu. I për të 3 herë ushqim, janë infermierat 24 orë, 3 herë në ditë ju matën tensionet, ju rrinë gati për terapit. Ju keni rast me i pat tani edhe vetë mënyra e funksionimit, të menaxhimit të shtëpisë, është pa pagesë, nuk na intereson se a ka të ardhura, as na intereson a ka pasuri i moshuari që vjen këtu. Një jeti është kanë, kur është hapë kjo shtëpi, neve kemi pas një rast në Mitrovicën e Veriut, edhe në bajshim me ushqim, një vetëm atje. Edhe kur kemi shku, kemi gjetë vdekur. A i kishte pas vdekë që aty ka lindë ideja që neve duhet të bëjmë pa tjetër një shtëpi të mbledhim me një vend edhe të jemi shërbëtorë të jume. Edhe këtu, si në shtëpit që menaxhohen nga shteti. Për të moshuarit të vetmuar, është kriteri që personi vendosur mos të ketë fëmijë biologjik. Përjashtim bëhet ku rastet kanë vajzë e cila është e martuar. Burri jam deqë, të misë këmë posë, me ta vetën. Edhe poshë mirë të shkajtë, që shkaj ta këshyri anë lartë, se për mu pak lartë, kanë thaj ka me një ca. Kore e rda fale me nërë për i hëgje, edhe bekimi që laj këto, qa ditë më nalën. Në me i to për veti, kënashtë jam shumë, shumë mirë jam. Dishë gruja, me ta vetën, me lojë kësha së më, s'ke shkosh më morë me ta, edhe me mu bëshëm shumë. E kështu që këtu tani më dëftë në përmjet të televizionit i patën po, edhe konkurua, bëllë edhe shuë që ka konkurua, pa shuë që s'pa të imër tani vde që tani mi të veqonë, edhe do të marë vetëm s'kish. Në atë në shpinën e kam, po është shpia vetëm s'kish. Shtëpit rezidenciale të mirëmbajtura nga buxheti shtetit, si pas praktikës, vizitohen nga institucionet shtetërore, e të cilat në vlerësime nuk gjenë vend për vërejtje përveç infrastrukturës. Gjatë bisedave me ta, është vërejtje që kujdesi shëndetësor, kujdesi primar ndaj tyre ka qeni mirë, edhe për kundër që janë intervistu në damas nga personele, më thonë nuk ka pas vërejtje në aspektin e trajtimit të tyre, por gjithmonë mekanizmi vepron me rekomandime konkrete për institucionet përkatëse në mënyrë që të përmisohet infrastruktura, dhe më thonë ku aty ka vend për përmisim, dhe ankesat që e më paraqit në aspektin e infrastrukturës ose të trajtimit të ndryshëm të personelit, ngritjes kapaciteteve të tyre, dhe në përpilan raport dhe avokat, institucioni avokatit të publit i drejtuat institucionet përkatëse me rekomandime konkrete. Por, për balë kushteve që ofron shteti, si pas shoqatës e pensionistëve në Kosovë, gjdo dit e më shumë po rritet numri personave të moshuar që po mbesin të vetmuar edhe si pasoj e migrimit. Kosova ose ka më dasht me rrit kapacitetet dhe rështu numre në këtyre institucione, ose ka më bo hërë në pikë ditës para krejtë botës.
sepse s'mund t'im shelim syt para këtij problemi, s'mund të vësim kokën nxollë si makushe. Problemin e kemi nder dhe kjo shoqëri duhet më marr me këtë çështje dhe unë i lës të na ndëgjojnë, të na ofrojnë, të na konsultojnë, sepse kemi përgjigje, kemi kapacitete me ju ofru ndihmë, qoftë ideologjike, qoftë edhe me punë konkrete kështu më radhë, sepse ky problem e kemi nder dhe ka më dashur më marr na. Ju e keni parë rastin e fundit skandalin në atë strehimorën në Pej, ka me pas edhe ka edhe në institucionet publike asë gjona. Një kontrol më shtuar, rritje kapacitetet, përmisimi i trajtimit të moshuarve në ato institucione, këto jenë të nevojshme, sepse këta janë njerëzit tonë dhe na jemi tuajt, ju jeni tonë dhe s'kem ka që njerëzit. Gjendja e rëndë të moshuarve konfirmohet edhe nga zyrtarët institucional. Të moshuarit sot në Kosovë janë duke u përballur me situatë jashtëzakonisht të rëndë. Janë dy rrethana të cilat po ndikojnë drejt për drejt në këtë situatë. E para është sepse të moshuarit të ardhur të cilët ata e marrin, të cilat i gëzojnë janë shumë të vogla dhe kemi numër të konsideruar të moshuarve të cilët kanë punuar ndoshta 13-14 vite dhe për shkak të kriterit të kufizimit legjislativ prej 15 viteve nuk mund të gëzojnë një pension të plotë i cili ju takon dhe ata mbesin me një pension i cili është në një vlerë jashtëzakonisht të vogël që nuk i përmbush as nevojat elementare të tyre. Dhe aspekti i dytë është shumë i rëndësishëm familja. Sot jemi duke u përballur me një emigrim masiv të rinjve dhe familje të cilat dëshirojnë të jetojnë të vetme dhe kemi shumë të moshuar të cilët kanë mbetur pa përkujdese familjare dhe të cilët detyrohen që të drejtohen institucioneve shtetërore edhe për vendosje për qëndrim jo vetëm ditor, por edhe për qëndrim afatgjatë. Dhe kjo vështërson edhe më tepër jetën e tyre kur e dinë që Kosova ka një mungesë të madhe të institucioneve publike të cilat ofrojnë shërbime për këta persona, shërbime 24 orëshe. Pensione të vogla, shërbime shëndetësore të pamjaftueshme, mungesa e personave për kujdes ndaj tyre dhe mungesa e shtëpive për të moshuarit janë vetëm disa nga problemet e tyre dhe të shoqërisë. Ndërsa migrimi i mjekëve dhe stafit të mesëm shëndetësor vetëm sa e ka vështirësuar punën e kujdesit ndaj kësaj kategorie të shoqërisë. Deri me tane jemi munduar të ofrojmë gjithë atyre që kanë kërkuar shërbime shëndetësore për shtëpi, ju kemi ofruar ndihmë me kushtet vetëm janë duke shku duke u zvogluar për shkak se numri doktorëve është veç duke rënë. Nuk e kemi një një staf që shka qenë më herët, në kërkesat për doktorin të mdoja, po imigrimi është një prej syjeve që ka bo që më zvoglu numre, mirë por ne prap se prap i ofrojmë ndihmë shtëpiakët gjithë atyre personave që kërkojnë. Po në të shofë që ne i shofëm legislacionin, procedurat dhe standartit, kjo është kompetence e qendrave për punë sociale, sepse shërbimet sociale janë të bazume në komunë. 100% dhe komuna është përgjegjëse për ofrimin e shërbimeve sociale. Me po në qofë se shohëm se cila qenë kapacitetet e qendrave për punë sociale njësë nga Prishtina, ne me kapacitetet aktuale nuk e mundësi që të bëjmë asë një vizit në të këta persona, sepse është e pa mundshme përshkak numrit, përshkak pajisjeve logistike të cilat i kemë dhe nevojitet që të themelohet edhe një grup, më i thellë. Nuk është e rëndësishme të shkohet vetëm me një punëtor social në familje të vizitohet. Me po kur vizitohet një punëtor social, duhet të kemi edhe personin shëndetësor, afër nesh i cili duhet të ofrojë disa shërbime, duhet ka njerë të sigurojmë edhe personat të cilët do të kujdesen për mirëmbajtje. Ne kemi marrë gjatë viteve të fundit disa iniciativa, kemi pas disa vullnetarë të angazhuar, edhe nga brenda Kosovës, edhe jashtë Kosovës, të cilët që më kujdes. Kemi bërë pastrim të shtëpive, gëlqërosje, rregullim të oborrit, mirë po ajo ka qenë afat shkurtër, sepse ne kemi kujdes një periudhë shkurt, një javë, dy javë, një muaj, mirë po prapë gjendja u shkruaj në gjendjen e mëparshme, sepse ka qenë pavarësia të cila nuk i ka lejuar ato personat që të kujdesen më tutje për vetveten. Pra, Kosova
po dëmtohet jashtëzakonisht shumë me mos krijimin e kushteve për të rritë, të cilët po studiojnë, po edukohen për të ofruar shërbime në Kosovë dhe pjesa dërmuese të rive që studiojnë në shkenca sociale, në fusha të ndryshme, po migrojnë në vendet e tjera dhe po thuaj se këtë punë të njëjtën po e kryjnë për qytetarët e vendeve të perëndimit. Mbështetur në dinamikën e jetës në Kosovë dhe kushtet e rënda të të moshuarve, në bazë të kërkesave dhe hulumtimeve, del se mentaliteti shoqërisë, ndryshe nga e kaluara jo e largët, edhe mund të ketë ndryshuar sa i përket kujdesit për moshën e tretë. Te moshat më treja ka qenë pak më ndryshe, sepse edhe për veten e tyre, edhe për prindrit e tyre, që po flasim për tash për një moshën, hala, që shumë matri, ndoshta 20 vjeç, 19 vjeç, ku thoshin se edhe për veten e tyre nuk e mendojnë të jetojnë dhe njerë me fëmijet e tyre, në mënyrë që të mos bëhen barë për askë, edhe që do të pranonin vetë që të shkonin në ndonjë shtëpi kujdesi në momentin kur ata nuk munden për veten e tyre, por edhe kanë shprehur disa nga shqetësimet, sikur ngarkesa financiare, ngarkesa e kohës, disa janë të punësuar, dhe në fund, ndonë se munduan që të bëjnë mirë duke i mbajtur në shtëpi, në fund prap, këta të moshuar përfundojnë jashtëzakonisht të vetmuar me që askush nuk është gjatë ditës ato që të kujdeset për ta. Vetë fakti që në Kosovë po fillon një lloj trendi i ri i hapjeve të shtëpive të moshuarve me pagesë, na e me kuptu se këtu kanë ndryshuar mentaliteti. Nëse veç është biznes, hapët sepse ka interesim për me dërgu print në ato shpia. Këtu të neve është shumë numër i madhi i kërkesave të atyre cilët kanë marë, aplikojnë, vinë, përsa ka i herë duhet me dalë se ta bjenë printin edhe ai me ndonë se kje shtëpi është përplesh talent që aty thotu në e kam prungë dhe nuk donë me marrë me vetë. Kërkesat për të më shumë që kanë fëmijë janë shumë më shumë sa këta vetjaka. Vetjaka që janë pa familje, pa ka shumë kemi statistike. Që me bëktyne që kanë fëmijë dhe kërkesat janë jashtë zakonisht maja. Pastaj puna ju në ka bo edhe mundohemi maksimum krejtë rjetët sociale në misionin tonë me përmenë se që kriteri kryesor është për mësë me pasë fëmijë, për që ta është bokë është të bërë. Qendrat për punë sociale, shoqatat e organizatat jo qeveritare, tashmë ngrisin si urgjens nevojën e trajtimit të kësaj qështje në nivellet të larta vendimarrëse, që të punohet për zgjidhje afatgjate për të moshuarit. Duhet të ullje me dy nivellet, edhe nivellet qëndror, edhe nivellet lokal, edhe të mendojmë edhe shoqënia civile bashkarese cila do tjetë një zgjidhje me e mirë, sepse nuk më të thejme që kjo është zgjidhja me e mirë se sa tjetra. Mirë po në mendoj që duhet të bëjmë një kostem, to është të shofëm, në qofë se shtetit i kushton një i moshumë, 1.100 euro, ta stimulojmë familjen dhe kemë shumë personat të cilët janë brenda familjes, shumë gratë të papunësume ose burat të papunësume të cilët do të stimulojshme me një vlerë dosha 300-400 euro që të kujdese për një të moshuar. Sa do që mund të thejme që obligim e ka si cila familje të kujdese, është shumë problem sot kur një grua në shtëpi ose një burë në shtëpi i cili dëshiron që ta ketë një punë, dhe nuk mund të punësohet për shkak se duhet të kujdesen ndaj një të moshuarit apo ndaj një personi tjetër me pavësi, atëherë një stimulim nga shteti do të ishte një zgjidhje më afatgjate, më e qëndrueshme dhe më e lumtur, sepse secili person i cili rritet, jeton në bashkësi familjare, brenda familjes, me siguri se shërbimet i ka shumë më të mira se sa personat të cilët jetojnë në institucione. Ne dim që institucioni është instanca e fundit ku vendosit që të dërgohet një moshum, mirë po dhe për këto raste duhet të mendojmë, sepse kemë raste kur asë brenda familjes nuk gjendet asë një person i cili mund të ofroj kujdes edhe trajtim për të personat më shumë. Të ketë një reformim të sistemit pensional, si pas mundësive që i ka Kosova në mënyrë që të rritën pensionet, pastaj të ketë intervenim, të ketë më shumë investim në sistemin shëndetësor, ku ka
ku do të bëjnë ndarje e veçantë për përkujdesin që quhet paliativ, pra përkujdesin afatgjatë edhe për të moshuarit që kanë nevojë për kujdesje të vazhdueshëm në mënyrë që të mos ngarkohen as familjarët as të tjerët. Pra një lloj tjetër i kujdesit më intensiv që kërkohet që për momentin nuk ofrohet në asnjërin nga spitalet e Kosovës. Pra këto janë disa fillestare që do të mund të adresoheshin e për të tjera për shtëpitë e kujdesit të gjitha këto duhet patjetër se duhet të ekzistojnë dhe duhet të ofrohen, mirë po të gjitha duhet bërë sipas nevojës që e kemi, sepse ato mund të edhe të ndërtohen dhe të mos i dërgojë askush prindrit e kështu me radhë, pra duhet të shihet sipas nevojës që ekziston. Derisa flitet për nevojën e adresimit të kësaj çështje, përballë kërkesave për përgjigje se çfarë po bëhet në aspektin institucional për moshën e tretë, planet eventuale e çështje të tjera. Pa përgjigje është edhe RTK. Pavarësisht kërkesës në pritje të përgjigjes për këtë temë, RTK ishte tashmë e një muaj dhe askush nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve nuk kanë dhënë përgjigje.